Ndalesa e radhës për kandidatin e djatë për bashkinë e Tiranës ka qenë zona e Bryllit. Alim Kosova në takimin me banorët e njësisë një në kryeqytet është rebeluar ndaj politikës së ndjekur gjatë këtyre 25 viteve të fundit. Ne të gjithë e kemi parë se çfarë ka bë politika në këto 25 vite. Ka luetur shumë për interesat e saj, ka shkuar deri aty sa të mbaj peng edhe qytetin, të ardhmen tuaj, të ardhmen e fëmijëve tanë. Ndaj, nuk e teproj as pak dhe me bindje e them se ky është një moment historik për Tiranën tonë, për të shkëputur nga ky model. Kosova ka premtuar gjatë këtij takimi ulje të taksave. Do të ul taksat me 30%. Biznesi i vogël, që është motori i zhvillimit, do të marrë frymë, do të dalë nga gropa ku gjendet, do të rritet e do të krijojë më shumë vende pune. Unë e di se Tirana nuk është një koncept abstrakt, për qyteti që fillon në derën tënde, në derën e çdo njërit nga ju. Aty do të ngjeni mua. Mos kujtoni se jam njëri zyrave që bëj kalkulime për interesat e grupeve klanore apo të bëj aritmetikën e karrierës. Sipas Kosovës, investimi më i mirë për qytetin është dija, ndaj edhe prioriteti i tij do të jetë ndërtimi i shkollave të reja dhe rikonstruksioni atyre ekzistuese.